po pa aftësi dhe munges transparence totale instancave përkatëse, por dhe kompanive nga ana tjetër që janë investuar në këtë, në këtë rrugë. Thënë Shqip, këto pamje vinë si pasoj një arogance që, që drejtuesit e pushtetit, duke filluar që nga drejtori RSH-s i cili tash e politizon çdo lloj kritike. Ky sot apo ai që ka qenë në periudhën? Drejtori i RSH-s i ka qenë në periudhën në kohën e tenderimit të, të këtij projekti. Po flasim për zotin Verdo. Për zotin Verdo, un kam qenë në zyrën e tij, kam paralajmëruar që keni nisur një iniciativë të dështuar. Është e vërtetë kjo? Po, është shumë e vërtetë. Ne kemi kontaktuar dje, më duhet ta them, më duhet ta them publikisht, ne kemi kontaktuar zotin Ergys Verdo ditën e ndjeshme. Ai na ka thënë që nuk ka asnjë lidhje me këtë rrugë. Ne i kemi thënë që kemi informacione që është paralajmëruar nga inxhinierët e zonës që po bënë një gabim të madh dhe na tha që nuk kam lidhje, nuk është faji im, nuk ka ekzistuar etj etj. Pra e ka mohuar një përfshirje në historinë e kësaj rruge, ka dashur t'ia kalendoshta ministrit. Drejtoria e RSH-s mund të justifikohet dhe të shpresë se që s'ka lidhje, se dhe vërtet mund mos ketë lidhje, mund të ketë patur në një urdhërim politik nga më sipër për ta bërë këtë gjë. Por lidhje për sa i përket drejtorit në atë kohë kur unë kam kontaktuar dhe kam paralajmëruar për këtë projekt rrugë, ka sepse vetëm është përgjigjur që kjo rrugë është një cikël i mbyllur dhe do mbyllet. E kam paralajmëruar, e kam thënë që edhe i kam dhënë emrin e kompanisë si do fitoj tenderin, mos bëni kot tender afiktiv, thashë sepse e din dhe një pjesë e mirë e kolonjës se kush do ta fitoj tenderin, kështu që është e kot. Kam paralajmëruar edhe agjencinë e prokurimit që mos bëni tender sepse kompania fituese është kjo kompani, por përgjigja që kam marrë është mbasi të fitoj tenderin ne kemi detyrim, mbasi fitoj ne do hetojmë dhe mbasi timi që bëri agjencia e prokurimit publik që në atë kohë kanë nxjerrë një vendim me 30 shkelje. 30 shkelje. Dhe për shembull një nga shkeljet që më është fiksuar se u bë një kohë gjatë, u bën gati 2 vjet që ka dalë ky vendim, ishte që kompania për këtë vepër dhe për këtë vlerë duhet kishte një mjek aty në vend për të për çdo aksident që mund të kishte me punonjësit. Domethënë plus llogaritjeve të gabuara në të preventivit dhe shumë shkelje të tjera, janë rreth 30 shkelje dhe ka vendosur 6 gjoba për punonjësit RSH-s. Kjo më vjen keq që gjobat janë vendosur pasaj për punonjësit e kategorisë 2 dhe 3, nuk janë vendosur për drejtuesit, të cilët kanë marrë vendimin e kësaj rruge që është paralajmëruar që është një rrugë e gabuar për sa i përket sepse kjo është një rrugë interurbane. Titulli i rrugës është rrugë interurbane, nuk është as autostradë, nuk është as superstradë. Është një rrugë interurbane që duhet të shërbejë zonës dhe në vitin 2020-2021 është e gabuar që ti dhe në qoftë se nuk konsultohesh teren me zonat kufitare, me territorin e Greqisë, nëpërmjet Google Earth-it mund të shikosh sepse si kalojnë rrugët interurbane në zonat kufitare. Rrugët interurbane në zonat kufitare kalojnë sa më afër zonave të banuara, që ti që ti shërbejnë atë. Që ti mos ti japësh një akses, mos largohen nga zona, banorët e zonës. Këto ishin argumentat, këto ishin argumentat që ngritëm, i tham, domethënë nëse ju do ta largoni nga zonat e banuara, vërtet ju mund të krijoni akses për të shkuar sa më shpejt nga Korça në Ersek, por ky akses është 5 minuta, një diferencë shumë e vogël me atë që shkatëroni. Domethënë nëse ju për 5 afroni 5 minuta një distancë kohore nga Korça në Ersek dhe shkatëroni gjithë fshatrat e zonës kolonjës, s'keni fituar gjë, po thjesht keni shkatëruar zonën. Një gjë e kam pak vështirë ta kuptoj në këto momente. 13 vjet. 18 km.